Bashku, këtë fenomenin e dhunës ndaj grave e cili po vazhdon të jetë i lartë, kisha me thonë unë, dhe kjo jo vetëm të gratë, po gjithashtu, si që pam rastin e fundit, edhe ndaj një 8-vjeçare nga baba i saj, gjithashtu edhe trajneri i saj nikosisht. Mirjeta, në qofë se për ndëgjohemi, përshëndetje, Shqipe, përshëndetje dhe për ty. Përshëndetje, Dorata. Mirjeta, faleminderit që je pjesë e emisionit 410. Faleminderit, Dorata, për ftesën. Shqipe, ti ke qenë sot në mëngjes edhe gjithë ditat ka ecë, si duket, po themi rreth kësaj, nuk po di se nga mja nisë të e marë parasysh që kemi shumë ngjarje, e kjo po e bën pak të vështirë edhe për njerëzit gjithashtu që po janë konsumues të këtyre lajmeve që po vazhdojnë të jenë prezente. Gjithashtu edhe njëjta vlen edhe Mirjeta që po besoj që veç të i ka pa pak a shumë, nuk është vetëm rasti 8-vjeçares, është rasti në një emision i cili është jashtëzakonisht i shikuar, ku pati edhe këtë rast i bie tjetë dhunë, apo si do që e quajmë, gjithsesi ka qenë diçka e papranueshme për të parë nëpër media. Fatkeqësisht kemi pas shumë raste, po ndalem unë pastaj le të vazhdon edhe Mirjeta ndoshta me pjesën e saj, po rastet e fundit që kanë ndodhur në Big Brother, krejt ato që kanë pas, duke marrë parasysh që prej fillimit ka pas dhunë psiqike jashtëzakonisht shumë, tek vajza, tek gratë ato që janë në emision, në spektakël i cili po ndiqet jashtëzakonisht shumë, duhemi me përmend në fakt që rasti i fundit që ka ndodhur e që largoi dy banor tepër shumë të pëlqyer edhe dashur, të cilët në fakt që prej fillimit kanë meritu ndoshta të mos jenë aty, edhe pse ata konsiderohen si VIP, si aktor, çka do, në vend që të sjellin ndoshta ose të japin mesazhe, të japin një lojë shumë të mirë, e kundërt apo ndodh fatkeqësisht edhe kanë dhënë shembuj shumë të këqij për publikun. Po ndalemi tek rasti Gjenetës që po komentohet e që kemi folësat ndoshta gjatë gjithë ditës për këtë rast, në një prej lojrave që kam pas, sfidave në Big Brother, një prej sfidave ka qenë vendosja e disa letrave në trupin e banorve, ka qenë fakt e caktuar në cilët pjesë trupit, po rezartin këtë rast, njëri prej banorve i cili vendosi një letër në një pjesë ku nuk tolerohet, nuk pëlqejet as pak as nga vajzat, po as nga djemt. E kemi edhe një fotografi ku rezarti vendos një letër në pjesën e vitheve tek Gjeneta, gjë që nuk pranohet edhe pa dyshim që ka shkaktu shumë ndoshta dëmtime, kështu të themi, edhe në lojën e Gjenetës, edhe tek rezarti që rezultoi medaljen e tij, po nuk ka qenë diçka e bukur për me u pa, veçanërisht për me u dhënë si shembull në një emision kaq të ndjekur. Shumë e vërtet. Mirjeta, apo ndëgjohemi? A e kemi në lidhje Mirjetën, sepse si duket, unë të pak të në këtu në studio nuk është se po e ndëgjoj. Mirjet, nuk e kemi Mirjetën. Gjithsesi, Shqipe, këto raste po vazhdojnë të jenë prezente gjatë gjithë kohës, duke marë parasysh edhe faktin që një banoreje, vetë se i është futur, ishë bashkëshorti, një kosisht i akuzuar për dhunë nga veta jo, më pas e patëm edhe rastin me Gjenetën që është duke diskutu, e kemi një shpull, një shupljak, ku është kapur nga kamerat të një 8-vjeçare, këto janë raste, fenomenet të cilat po vazhdojnë të jenë prezent në për media, sa do që po shkaktojnë, po themi ndoshta reagime, po ka dhe komentet që një famnyre dhe po duar të rokiten nga një mas. Kjo është për të shqetsu për mendimin tam, është shqetësuese, jashtë zakonisht. Rasti 8-vjeçares, që pritam fakt psikologja ndoshta pak më mirë me diskutue dhe... Na ka ikur, faktikisht nuk është se kemi përmendur. Po, nëse lidhet ndoshta ajo e flet pak më mirë këto. Unë i pash komentet edhe lexova, shumë njerëz në fakt ishin kundër kësaj, po pash edhe shumë prej tyre që thojnë është vajza e ti, është loj, ka qenë kundër Serbis, ka hum, pse mos me godit, ka hum kundër një sërbe, gjithçka, pa gjithçka, dhe kjo është vërtet shumë shqetësuese dhe nuk di ka po vinë gjitha këto, po gati se çdo ditë kemi lajme të tilla prezente ku ngacmohen vajzat, goditën e gjithçka, dhunë nga gjitha format, tu fillu prej ndoshta psiqike deri te ekonomike, fizike, krejt çka janë në listë. Po, nëse ndalemi prapë të kjo i bigot, se sot po i flasim gjitha në përgjithësi,
Un rast i Atilës së bashku me eshgruan e tij, tashmë banore në Big, nuk e di, produksioni u mundua në disa raste që ta justifikoj hyrjen e tij, pastaj edhe daljen e tij, ndërsa ai që si pas ti kishte hyrë aty për një qëllim të mirë, që ta rikthej prapë nënën e ti, nënën e fëmijëve të ti në shtëpi gjithçka tjetër. Për mua Atila ka hyrë aty vetëm për famë, edhe kështu po e shfrytëzon për shkak që është aktiv në Instagram më shumë se kur, edhe poston video me fëmijë gjithçka. Këto që tregojnë, ai kemi diskutuar disa herë javën e kaluar çështjen e kësaj hyrje, kaq të guximshme në Big Brother. Po edhe rastit e dvjeçarës, se këto janë më të fresta që i kemi, është diçka për me të ardhë, ka është nuk di që me shtu për këtë rast. Është, sidomos edhe këj rasti tjetër, për cilin vetë se u pezullua, u largua nga loja në këtë rast, personi që ka godit në të pasmet një banore aty në Big Brother. Dhe kjo është, i gjash zakonisht, të cëtë për mu është, mbyllen i krejt atë edicionat emision, sepse është jashtëzakonisht e papranueshme. Edhe pse e kemi në anën tjetër edhe Rezartin, i cili po ashtu dol, edhe ka shkaktu shumë shpesh kërcënime edhe dhunë psiqike të banorët e tjerë, për mua këta të dy nuk vinë as pak nuk hypin në një peshore, për shkak që janë dy raste krejtësisht ndryshme. Rezarti ka bo krejt diçka tjetër, ndërsa Besforti ka krejt diçka tjetër. Kështu që për mua nuk janë të njëjtën peshore dhe nuk munden asnjëherë që dytë ndoshta dalin edhe të konsiderohen si raste të njëjta. Kështu që të dy ndoshta kanë ushtru dhunë gjithçka, po kemi edhe shumë banor të tjerë të cilët po ashtu ushtrojnë dhunë psiqike gati se çdo ditë. Ndërsa justifikimi i produksionit është që ata janë brenda normave që kërkohet për me pas edhe brenda një emisionit, po edhe brenda formatit Big Brother. Gjë që për mua nuk është në rregull, nuk e di rregulloren e Bigut, po këto kërcënime, këto ofendime e krejt kjo që bëhet, nuk është as pak loj, edhe pse duhet të jetë loj, edhe duhet që brenda aty të zhvillohet vetëm një loj. E kemi edhe lojra të mira, nuk janë vetëm këto cilat po i shohim çdo ditë. Ndërsa fatkeqësisht ky Big, ky edicion është prej atyre ndoshta më të shikueshmit, po edhe më pak të pëlqyeshmit, për shkak që ka shumë komente negative, ka shumë herë që diskutohet për këtë Big edhe nuk kuptohet se pse qysh po vazhdon prapë me transmetim. Dhe këto nuk janë të parat, dihet që nga edicioni i parë ka pas elemente të tilla, të cilat ndoshta nuk është se janë diskutuar, po thjesht kanë marrë bujën se siç ka marrë ky. Me sa mbaj mend, ka qenë stresi ai që ka godit një banore gjithashtu në të njëjtën pozitë, sikur Rezarti si vjetshëm. Po ai nuk është të dënuar dhe në fund doli fitues. Edhe ka dalë fitues. Kjo tregon pak një hipokrizi në këtë rast tek produksioni dhe tek këto vendime që këta marrin. Është diçka që nuk shkon, diçka që sinqerisht është shumë e saktë, ka qenë i njëjti veprim. Dy skena të ndryshme, po që kanë qenë të njëjta nëse i shikojmë kështu për një këndi tjetër. Kështu që edhe nuk po mundem me kuptu se pse në këtë rast stresi jo që nuk është dal jashtë, po nuk ka pas asnjë dënim, edhe madje ka dalë edhe si fitues i krejt edicionit. Kështu që e the shumë mirë, edhe kemi pas edhe shumë rastet e tjera ku ka pas kërcnime, po nuk janë ndëshku asnjëherë, ndërsa kësaj here u ndëshku një kërcnim, edhe pse rasti Besfortit në fakt ka qenë një lloj kërcnimi prej presionit psiqik që ka pas prej ati banori, kështu që nuk e di se si shikohen këto raste kur ka shumë presion edhe ndoshta për vetë mbrojtje banori mund të kërcnoj, mund të shaj ose mund të ofendoj personin për ballë, unë nuk e di këtë pjesë, po është jo fair nëse i shikojmë edhe edicionet e kaluara edhe bëjmë krahasime me ngjarjet që ndodhin gati se çdo ditë. Unë tash sa po shikoja çka po ndodh në Big, po është prapë Gjeneta e cila po ashtu bën shumë ofendime dhe asnjëherë nuk është dënuar për këtë send, edhe jo vetëm ofendime, po në fakt shumë shpesh edhe ka kërcnu banor, e nuk ka dalë asnjëherë dhe nuk është dënuar asnjëherë për këtë gjë.
Gjithse se unë pata dëshirë shumë të marrë një mendim, ndoshta edhe nga Mirjeta, në këtë rast në cilësinë e psikologës, sepse psikologët janë ata që ndoshta mund të përgjigjen pak më shumë rreth këtyre situatave, edhe normalisht për nga ana profesionale mund të na japin shkaqet, po pse jo edhe pasojat që mund të kenë kësi lloj situatash. Mund vjen keq, sidomos për prindrit, po jo vetëm, ata që janë shikues dhe po ju ekspozohet diçka e tillë. Kështu që ka pas edhe thirrje edhe nga organizata tjera që ta bojkotojnë shikimin, po të paktën duhet i ruajmë të paktën fëmijët, duhet i ruajmë që të mos kenë mundësi që të shohin emisione tilla, situata tilla, të cilat vazhdojnë të jenë publike edhe po. Duhet ndoshta të bëhet bojkotimi i emisionit, po fatkeqësisht shikueshmëria rritet çdo ditë e më shumë, edhe dim që fëmijët janë prezent gatëse në gjitha rrjetet sociale, platformat, padyshim që nuk lejohet. Dhe janë të ekspozuar. Janë të ekspozuar, flitet edhe në përshkolla, në rrugë, gjithmonë flitet për Big Brother. Kështu që edhe unë ndoshta njëjtë si krejt këto organizatat, unë jam ndoshta probë spektaklet si Bigu e shumë spektaklet të tjera, por për mendimin tim duhet me pas pak më shumë kujdes edhe produksioni për regulat, për çka bojnë banorët, për shkak që shfrenimi tyre, me një formë shfrenimi tyre, vjen me lejen e produksionit. Kështu që gjithë shka ndodhë në dietë të produksionit. Shqipe me gjo, se kemi në lidhje Mirjetën. Mirjeta, apo në dëgjohemi? Përshëndetje, Mirjeta. Po. Mirjeta, e di që kemi pak probleme. Pa problem. Gjithsesi, si pak a shumë mundu me diskutu Shqipën fenomenin e këtyre, jo vetëm të emisioneve, po gjitha situatave që po përballemi, po themi dit pas dite, ku në fokus është një grua e cila është në një farforme duke u dhunuar, apo thjesht duke u cenuar një e drejtë e saj nga gjinia e kundërt. Si e ke pa këtë fenomen dhe çfarë pasoja mund të ketë ajo tek shikuesit, tek konsumuesit e këtyre mediave që po vazhdojnë të i shpërfaqin gjithandej? Realisht nuk isha në linje dhe nuk po e di saksisht për cilën histori po flitet, se jam bërë shumë tashti në ditët e fundit dhe kum pa shumë lajme rreth dhunës, ku realisht gjithmonë ne kemi pas prezent në shoqninë tonë, mirë po tashtë rritet sociale, videot, kamerat e kam bo edhe ma të letë, dhe me thanë prononcimin e kësaj dhune dhe që kjo të bëhet më madhe si kur lajmë, pasi që jemi një shoqni që thjesht aplikimi i dhunës ka qenë diçka normale deri në ditët e fundit, po e them, kurse këta të cilët ushtrojnë dhunë janë ata të cilët modelojnë dhunë, ose kanë qenë dhunues nga dikush tjetër, qom nga prindrit apo nga kushdo qoftë brenda familjes, dhe realisht kur flasim për dhunën karshi një gruaje, qoftë në dhunën psikologjike ose në dhunën fizike, ku kjo fizike në shumicën e rasteve mund edhe të denoncohet, mirë po ajo psikologjike është një pikpyetje e madhe, pasi që mund të them lërshëm që ka një përqindje shumë të madhe të grave të cilat jetojnë brenda dhunës psikologjike, të cilat i ushtrohet gjatë gjithë kohës, dhe dhuna psikologjike realisht nuk është dhunë vetëm kur dikush tjetër të ofendon ose dikush tjetër të shon, mi po dhuna psikologjike është edhe më shumë se kaq. Dhuna psikologjike është kur dikush tjetër e cenon të drejtën tënde të lirisë, të drejtën tënde të fjalës dhe të drejtën tënde që ti të veprosh krahas veprimeve tua që ti don. Ndërsa sa i përket ngjarjeve të fundit qysh u bë e përhapër edhe video ku trajnia po babaj saj dhe më vanë ushtronë dhunë karshi vajzës peqare. Në këto raste ku është dalë dhe thjesht e mbron dhunën si mekanizëm që është diçka sportive për shkak të gjendjes të cilën e ka pa vajza momentale, unë prapë se prapë nuk e mbron, në çfarë do forme që shkëhet dhuna. Sa e përket anëtive, nuk jam shumë se qysh funksionon, dhe më thamë personin ato gjendje kur është në
në momentet e ti kritike, mirë po sa i përket anës psikologjike mund të themi që nuk mund të përkrohet asnjë lloj dhune, mirë po gjithçka që ushtrohet dhunë, domethënë ka pasoja dhe traumat e saj mbrapa, pavarësisht çfarë qëllimi ka, sepse dhuna besoj që nuk ka qëllim të mirë, mirë po problemi është se ne jemi mësuar ta tolerojmë dhunën dhe jemi mësuar në mënyrën që edhe dashuri në disa raste ka familje të cilat ose prind të cilët e ushtrojnë përmes dhunës, për shkak përmes ndrydhjeve të shumta të cilën djau bojnë fëmijëve, përmes kafshimeve, përmes disa po e them ashtu rrajeve të leta të cilat ne i shohim normale, mirë po është diçka të cilën ndikon në mirëqenien edhe në zhvillimin e fëmijës, sidomos në modelimin e saj ose në animin e dhunës si diçka normale, edhe kjo është shumë shqetësuese, pasi që ne po i shohim vetëm rastet të cilat gratë po i denoncojnë dhunën fizike, mirë po dhe sa herë ka ndodhur kjo dhunë derisa ka ardhur deri tek denoncime, sepse jemi si popull dhe si shoqëni ku i mshefim këto për shkak të stigmës së cilat mund ta kemi në shoqëri, edhe pse në kohët e fundit realisht shumë është rritur numri i deklarimeve, mirë po nuk po e them që është rritur numri i rasteve të cilat të dhunohen apo rrahen nga bashortet, për shkak që këto raste kanë ndodhur ndoshta edhe më shumë në kohët e mëhershme, mirë po në ditët e sot më i shpesht është denoncimi dhe deklarimi i kësaj dukurie. Mirjeta, shumë faleminderit për komentin. E di që ndoshta ishte pak së shkurt, po gjithsesi patëm probleme teknike. Faleminderit për këtë që ndahet me ne. Ju kërkoj shumë falje për probleme teknike, faleminderit edhe juve dhe shpresoj që për këto raste të kemi sa më pak intervista dhe sa më pak prononcime në lajme apo në televizionet. Shumë e vërtet, faleminderit edhe njëherë Mirjeta. Faleminderit shumë, faleminderit që të admirat juve. Jemi tek minutat e fundit edhe në pamundësi për me mbajt Mirjetën pak më gjatë, po e përmbyllim ne të dyja së bashku, e ndëgjuam nga Mirjeta që sidomos për dhunën ndaj 8-vjeçares, është e papranueshme pa marrë parasysh që ai ka qenë baba e tij, ka qenë trajneri i tij, apo thjesht ka qenë afekt. Të trija këto janë të papranueshme. Sado që të jetë pendu zotëriu në fjalë, thjesht është e papranueshme, sidomos kur është në fjalë një fëmijë, e sidomos i gjinisë femër. Edhe në fakt, patkëcisht, kemi mësuar që jo vetëm kjo herë ka qenë që trajnerët kanë qenë të ashpër ndaj lojtarëve, jo vetëm të mitur, jo vetëm fëmijë, po edhe lojtarëve më të mëdhenj. Në fakt, kemi shumë video që nuk janë ndoshta edhe të shqiptarëve, ku lojtarët pas humbjes goditen nga trajnerët e tyre, si një formë dëshkimi që herën tjetër performanca me qenë pak më e mirë. Që se si dhuna mbetet dhunë. Dhuna mbetet dhunë. Pa marë parasysh se si është në to aktivitetet sportive apo pas tyre, gjithsesi si dhuna në fund mbetet dhunë dhe nuk ishte do ashtë arsyetohet në qëfar do kontekstit. E nëse e mendojmë se sa klube janë Kosovë, gjithë që janë mira klube, ne kemi këtë rast që është kapë në kamera, kështu që mund të ketë edhe raste dhe shpresojmë fakt që jo, po nëse ka, shpresojmë që ndoshta t'i shohim, t'i kapim e t'i diskutojmë edhe ndoshta të mos ndodhin asnjëherë më këto raste, këto fenomene. Po e përmbyllim me mesazhin që të mos e shpërndani videon e vajzës.